28 dhe 29 dhjetori, pavarësisht alternimeve të pushtetit dhe ndasive mbi ditën e qirimit, këto dytë dhe në kalendarin e festave shqiptare shënojnë historinë e vendit. Që nga koha e Skënderbeut, themelimi i shtetit shqiptar dhe dita e qirimit nga pushtuesi nazifashist. Meni në studio për diskutuar si e dim, si e mësojmë historinë dhe cilat janë të vërtetat që ndoshta shpesh mbeten në hije, por kanë rrugtuar me ne dhe popullin ton, i diskutojmë mëngjesin e sotëm me historianin Romeo Gurakuqi. Profesor Gurakuqi, mirë mëngjes dhe mirë se vini, faleminderit që jeni me ne sot. Mirë mëngjes, faleminderit juve. Nëse në ditë festash ne e bëjmë gjithmonë, kthejmë kokën mbrapa, e bëjmë edhe sot edhe përpiqemi të gjykojmë me ftohtësi. Çfarë duhet kuptojmë me momentet kyçe të historisë tonë? 108 vjet nga themelimi i shtetit shqiptar. Çfarë mund themi për raportin e Shqipërisë me europianizimin sot pas një shekulli, më shumë se një shekull? Në fakt është një debat që përsëritet çdo vit, në nëntor, me rastin e festave të nëntorit, një debat i cili në fakt bazohet në dy konstrukte të ndryshme të arsytimit. Shqiptarët bien dakord në përgjithësi, bien dakord unanimisht për 28 nëntorin, për ditët e lirisë së shqiptarëve, po ashtu bien dakord edhe për kontributin e Shqipërisë në luftën antifashiste kundër fashizmit në botë, por nuk bin dakord për atë çfarë 29 nëntori ose periudha pas 29 nëntorit solli për Shqipërinë, që në fakt është një periudhë mjaft e rëndë dhe pasojat që Shqipëria vuan edhe sot janë të lidhura përgjithsisht me këtë gjysmëshekulli të errët të historisë së sonë kombëtare. Në fakt është një periudhë reflektimi për të kuptuar se gjatë këtyre 70 viteve ne kemi tentuar të ecim para, por në momente të caktuara jemi kthyer mbrapa. Kemi kthyer mbrapa për 50 vite, një vend i izoluar, një njollë zezë në historinë në Evropë. Po ashtu 30 vitet e tranzicionit për fat keq kanë rezultuar të pamjaftueshme për me rekuperu dhe me kap fillin e këputun me 29 nanor të vitit 1944 në aspektin e imponimit të një regjimi dhunus, që në fakt do të duhet ishte një ditë e lirisë për të gjithë, një ditë e mos përsekutimit më të shqiptarëve, por në fakt që u kthye në kahun e kundët për shkak të keq përdorimit të gjakut të dëshmorëve dhe kontributit të brezit të ri të Shqipërisë në luftë kundër fashizmit për qëllime pushtet majse të një grupi shumë të ngushtë majtistësh ekstremistë me një background të paditur në përgjithësi, të cilët e kthyen Shqipërinë mbrapa. Përndryshe, festa e 28 nëntorit, festa e lirisë së shqiptarëve, është e ndëruar gjithandej, respektohet dhe festohet gjithandej, por për fat e keq sot populli shqiptar është i shpërndar përveç se në Shqipëri dhe në Kosovë dhe në viset shqiptare në Malë të Zi dhe në Maqedoni, ai është i shpërndar në të gjithë botën dhe vetëm ky produkt i kryesisht i tranzicionit, por jo vetëm i tranzicionit, i kësaj shpërndarje të popullit shqiptar dhe mos krijimit të shtëpisë së lirisë për të gjithë këtu në vendin am, është një prej pasojave të cilat do duhet i bajnë me menu shumë, para së gjithash ato që kanë në dorë fatet e vendit, të cilët ja kanë vështirësuar jetën shqiptarëve, kanë shkatruar në periudhën e tranzicionit për këto 30 vite komunitetet të tëra të cilat kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në formësimin e Shqipërisë kulturalisht, politikisht, dhe kjo gjë ka ndodhur praktikisht dhe ne jemi mbledhur pikrisht për të festuar 28 nëntorin, por nuk kemi komunitetet që kanë luajtur një rol kaq të rëndësishëm, nuk kemi familjet e personazheve aq të rëndësishëm që formuan Shqipërinë idealisht dhe praktikisht, nuk kemi shtet formuesit, sepse pikrisht periudha e 50 viteve të diktaturës një, dhe periudha e një tranzicioni jo mirë të mendum, në pikpamje të arritjes e objektivave europianizuese, të formimit të Respublikës,
kanë quar që shqiptarët të shpërndahen gjithandej, kanë quar që shumë element themelor të dijes sonë mbi të kalumen të përqytnohen edhe të jepen në mënyrë të transformume, edhe ajo çfarë ka ndodhur mas në periudhën e 50 viteve të diktaturës të jepet në mënyrë krejtësisht mrap. Sot jemi në një moment reflektimit. Në fakt, Europa është shumë afër, por Shqipëria nuk është afër. Nuk është afër për shkak se faktor subjektiv të udhëheqësisë së vendit, kryesisht në 8 vitet e fundit të qeverisjes, e kanë stopuar procesin europianizues, kuptuar ky proces europianizues si një proces I krijimit të institucioneve, krijimit të një politikë të parimeve politike të pranimit të demokracisë, të zgjedhjeve të lira, të shtetit të së drejtës, të sundimit të ligjit edhe të shmangjes së gangsterizmit nga drejtimi I vendit edhe nga sundimi I fshehtë nëpër rrugët e Shqipërisë. Profesor Gurakuqi, në artikulimin tuaj deri tani më bën përshtypje dhe memorizova dy mbi emra. Grup njerëzish të paditur, thatë ju, dhe tranzicion I pamenduar mirë. Teksa e shohim kështu, një histori e shkruar keq ose aq më keq e transmetuar gabim në brezat e ardhshëm, natyrisht që do të kishte edhe ka ndoshta pasoja afatgjatë në të ecurit të vendit, aq më tepër në një vend si Shqipëria në procesin e integrimit dhe europianizimit të tij. Atëherë kujt grupi, në qoftë ky edhe I paditur, do t'i interesonte kjo këputje e fillit për brezat e ardhshëm? Në fakt gjatë këtyre 30 viteve është bërë një përpjekje e rrëtushuese në fakt për të rikapur fillin e le të themi asaj çfarë shtetformuesit dhe ato që e themeluan arsimin dhe dijen në Shqipëri në periudhën nga viti 1912 deri në vitin 1944 e ndërtuan për shkollat shqiptare, e krijuan për nxënësit shqiptar, e krijuan për formësimin e identitetit shqiptar, me botën shqiptare. Edhe ky fill nuk është kapur, edhe në pikpamje historike, edhe në pikpamje kulturore dhe midgjitha në pikpamje të formësimit të nxënësit shqiptar me bindjen që është Shqipëria para së gjithash, në pikpamje identitare, është Shqiptaria para së gjithash, jemi një kombi cili jemi të ndarë në vektor kulturor, dhe etërit e kombit, mëritën më të madhe që kanë, qëndronë pikrisht tek bashkimi, edhe tek edukimi bërzitri. Në këto 30 vite pak është menduar për të rikapur këtë fill, mos shumëtit është rëtushuar, në momentet caktuara është improvizuar, ka ardhur kjo për shkak të padijes, ka ardhur për shkak edhe të përjullës së tranzicionit, që ka prodhuar në fakt njerëz kalimtar të cilët nuk kanë arritur të ndërtojnë ekipe vendimmarrëse të rëndësishme për brezin e ri të Shqipërisë dhe sidomos për yulla fundit ka shkatruar gjithçka në pikpamje të le të themi të përbashkimit edhe në pikpamje të ringjizjes asaj çfarë është këputur. Profesor, sindroma e formalizimit të disa fragmenteve të caktuara të historisë shqiptare është e vjetër, nuk e ka gjenezën sot. Madje duket që është një luftë e cila fillon edhe në 1912-ën kur flitet për vilajetet edhe bëhet gjithë ajo luftë për katër vilajetet e ndara, megjithatë ato de facto janë të pranuara si të banuara me shqiptar, me lidhje organike me njëra tjetrën, por nuk arritën të formalizohesh asnjëherë, çka ka lënë pasoja dhe gjurmë histori edhe për ne brezat e sotëm. E kur jemi tek këto, ka pasur dokumentacione austro-hungareze nga diplomacia edhe rrethet të cilat kanë komunikuar asa kohë dhe kanë pasur korespondenca të sakta. Franca, Britania e Madhe kanë siguruar gjithashtu dokumenta që ne nuk arritëm t'i përkthenim në formalizim. Sot, çfarë ndodh me brezin e pas komunizmit? Si e mësojnë dhe si do duhet ta kishin mësuar ata historinë në shkolla? Duke nisur me fjalin e partë të pyetjes suaj, unë do t'i jap këtë përgjigje që etërit e kombit banë çfarë ishte mundshme dhe arritën mjaft mirë që të përbashkojnë shqiptarët në linjën më të përparuar të themelimit të shtetit edhe të ndërtimit të bazave, le të themi bazave albanianiste të shtetit shqiptar bazuar në kushtetutë dhe bazuar në laicizëm.
edhe kësisoj pavarësisht soptimit politik që psoj Shqipnia naturale në vitin 1912, e ripërsëritur në vitin 1921, etrit e komit e kanë pasur kretë qartë mënyrën për ta formësuar. Praktikisht kjo ka ndodhur për shkak se, domethënë, ky proces i dytë që ju thatë ka ndodhur le të themi në periudhën pas vitit 1944, ku u goditën gjithë kjo klasë e etërve që e themeluan Shqipninë, në pikpamje institucionale, në pikpamje politike, në pikpamje demokratike dhe në pikpamje arsimore dhe kulturore. Jo rastësisht sot ne nuk kemi në original dokumentin e pavarësisë. Ka qenë ruajtur nga një prej etërve të kombit, Lefnosi, dhe plaçkitja e bibliotekës dhe arkivit të tij ka sjellur pasoja sikurse plaçkitja e arkivave personale të gjithë elitës së kombit, zhdukja tyre nga dokumenti i pavarësisë, edhe nga historia e Shqipërisë. Sot në fakt ka një përpjekje të lavdrueshme nga individ, por edhe nga institucione, për të ripërtrirë historinë e Shqipërisë në përmasat e veta reale, dhe para si gjithash ka një përpjekje për të gërmuar në arkivin edhe të Shqipërisë, në arkivin qendror Shqipërisë, i cili është mjaft i pasur dhe rezulton që një pjesë madhe dokumentacioni ka keni i paaksesueshëm për shkak të pengesave, por njëkohësisht historianë të ndryshëm kanë sjellur dokumentacione të sistemuara, në fakt, nga arkivat e huaja, kryesisht arkivat austriake, arkivin austriak, arkivin britanik, arkivin italian, arkivin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që janë të mjaftueshëm, shumë i rëndësishëm arkivi i Republikës Turqisë për periudhën osmane, shumë i rëndësishëm, dhe një numër i madh studiosh kanë arritur që të sjellin dokumentacion në Institutin e Historisë pranë Akademisë së Studimeve Albanologjike. Ndodhet një arkiv i pasur digital, të cilën në fakt në periudhën e viteve 2009, 2010, 2011 është sjellur. Qeveria shqiptare investoi një shifër shumë të madhe për të risjellur dhe për të digitalizuar këtë arkiv, dhe gjendet i disponueshëm dhe është i mjaftueshëm për studiosit për të ndruar qasjen, por problemi është që mbetjet e së shkumës, të cilët kanë mbështetje të rëndësishme politike në qeverinë aktuale, edhe financohen, edhe mbështeten me çmime, edhe praktikisht edhe drejtimi aktual i Akademisë së Shkencave, të cilat ishte të ngjall kujtimin e viteve 80 të shekullit 20, domethënë padrejtisht edhe në mënyrë të papranueshme për Shqipërinë në vitin 2020, kanë ndikuar që le të themi të kemi pengesa. Kemi pengesa zyrtare nga segmentet caktuar të qeverisë, zyrtarisht dhe privatisht, të cilët kanë treguar të papërgjeshëm për t'i dhanë dritën jeshile studimit dhe financimit serios me metodologji shkencore të historisë së Shqipërisë. Korrigjimi. Profesor, kushdo qoftë në pushtet, tani ose nesër, duke dashur t'i lëmë njan influencat politike në rastin e fragmentit të historisë edhe ritushimit e korrektimit të saj, sa i thjesht do të ishte ky proces në kushte normale në ditët ku jemi dhe në këto kushte aktuale, në ndërkohë që brezat rriten e historia natyrisht mësohet dhe lexohet? Kush është rruga më e mirë për të mësuar historinë? Historinë reale që kanë kaluar shqiptarët në etapa që janë këta që janë sot, e ndoshta për të pasur edhe një orientim për të ardhmen që i pret. Është korrigjimi profesional i kurrikulave. Dhe rikthimi, le të themi, i studimeve pararëndës aty ku kanë qenë. Nxënësit shqiptar duhet të njohin shkrimtarët shqiptar, veprën mallore që e ndërtuan njerëzit më të ditur të kombit. Nuk e kanë para. Nxënësi shqiptar duhet të rikthehet si tekst bazë, dhe pjesa tjetër do duhet të plotësohet për periudhën pas vitit 1944. Po ashtu pjesa e kurrikulës historisë së Shqipërisë është e nevojshme të korrigjohet me profesionalizëm nga njerëz vullnë të mirë, pa paragjykime politike dhe pa pengje të së shkumës të lidhun me familjet, të cilat sunduan padrejtisht dhe krijuan dje një Shqipni veç për veti, dhe sot përsëri
tentojnë me majt një Shqipni veç për vedi I dhe jo për gjithë. Janë ato që kanë nxjerr jashtë sot pjesën më të madhe të popullit pambrojtur nga Shqipëria. Sot jemi një popull I cili pjesën më të madhe të bashkëqytetarëve tan I kemi në emigracion dhe më keq është pa shpresë për mu kthy në këtë vend sepse nuk ekziston asnjë strukturë që e promovon në mënyrë të njëmend, në mënyrë serioze për bashkimin e shqiptarëve dhe për krijimin e adheut e shtëpisë lirisë për të gjithë këtu, të papërsekutuar për të jetuar në paqë, në liri, në demokraci edhe për të edukuar fëmijët tanë. Jemi në një vend të bekuar të Ballkanit dhe të Evropës, edhe fatkeqësisht edhe sot e kësaj dite që po flasim ne këtu në këtë periudhë shumë të rënd të pandemisë, të rrethuam sikurse jemi edhe pa shpresë shpëtimi për shkak të vjedhjes masive të fondeve për shëndetësinë dhe për arsimin. Edhe në këtë periudhë shqiptarët ikun, gjejnë mënyra nga më të habitshme për të larguar edhe për të shpëtuar nga ky ferr që është krijuar për shkak të keq menaxhimit dhe krizës së korrupsionit dhe hajnisë në këtë vend që nuk e lën për me zgjidhje në mënyrë të arsyeshme gjëra shumë të thjeshta që populli rreth e qark nesh, kombet rreth e qark nesh, shtetet rreth e qark nesh përfshi edhe Kosovën. Zhvillimet e fundit janë shumë të rëndësishme për të kuptuar, jo për ashtu sikur si kanë propaganduar një pjesë medias këtu edhe një pjesë politikane, por janë shumë të rëndësishme për të kuptuar hapësirën e lirisë që është krijuar në Kosovën tonë. Edhe ato kanë krijuar. Ndërsa ne nuk kemi një dritë jeshile dhe jemi në rrethanat e krijimit të një krize të re, të ardhshme në muajt në vijim për shkak se institucionet e paanshme të cilat e njohin Shqipërinë, e trajtojnë Shqipërinë në mënyrë të barabartë në veri dhe në jug, në pikpamje administrative, në pikpamje politike, në pikpamje të trajtimit të drejtave njerëzore, në pikpamje të rikthimit, në pikpamje të mos pilotimit të përfaqësisë, dhe theksoj këtë, mos pilotimit të përfaqësisë, për shkak të një ligji zgjedhor të korrigjuar mrapsht, kërret mrapsht, jo nga njerëz të ditur, por nga njerëz të pa ditun, që nuk e njohin edhe nuk duan të kontrolum nga le themi njerëzit e pushtetit. Profesor, duke sikur Shqipërinë e një shekulli politik bërje në administrimin dhe menaxhimin, po ma përshkruani me të njëjtat mbiemra dhe në të njëjtat rrethana situata edhe sot në politik bërjen sot edhe mënyrën se si reformohet I gjithë sistemi ose se si ne zgjedhim të menaxhojmë vendin. Megjithatë ju më përmendët pak Kosovën, edhe unë nuk do t'ju lë të ikni nga studioja pa folur pak për të. Natyrisht e di që është një pjesë e historisë që ju e njihni edhe e doni fort. Si u ndamne me Kosovën, pse çlirimi I shqiptarëve u bë I paplot aso kohë? Dhe duat më thoni për fund shumë shkurt, si janë Kosova me Shqipërinë sot? Një raport I fundit I Komisionit Evropian sjellte lajme dhe sinjale as pak të mira. Thoshte se Shqipëria me Kosovën në 2020-ën I përkeqësoi marrëdhëniet dhe I rikuperoi me Beogradin. Situata në radhë parë shkëputja e Kosovës dhe e tokave shqiptare ka ardhur për shkak të le themi të konfliktit midis dy grupeve kryesore politik bloqe politike ushtarake në vitin 1912 pas krizës së fundit ballkanike të 12-13-s dhe është historia e njohur e coptimit të Shqipërisë, të krijimit të Shqipërisë së vogël nga e cila u shkëput ulqini I varrit më shumë se gjysma e malësisë së madhe, plava dhe gucia, u shkëput Kosova në tansi dhe Shqipëria lindore, u shkëputën edhe thesprotria qamëria. Kjo është historia. Dhe unda u coptu midis tre shteteve balkanike, Malit të Zi, Serbisë dhe Greqisë. Viti 1900, përfundimi luftës së parë botërore dhe viti 1901 kur u rikonceptua Shqipëria në pikpamje shtetënore, në pikpamje territoriale, nuk solli ndonjë ndryshim në këtë korrigjim, për shkak se Shqipëria nuk ka pasur, le të themi, një konsensus të gjan, shqiptarët nuk kanë pasur një konsensus të gjan në aspektin e fuqive të mëdha
për ta rekuperuar në kufirit nacional. Austro-Hungaria mundi të krijonte një Shqipëri sa mundi ta krijonte në vitin 1913. Edhe është roli Austro-Hungarisë që arriti me shpëtu një pjesë të madhe të territorit të Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 1920-21 bën maksimumin për të rinjohur Shqipërinë në kufit, afërsisht në kufit e vitit 1913. Po përgjithsisht era në Europë nuk ka qenë në favorin tonë. Edhe ne kemi pasur probleme të brendshme të lidhura me moskrijimin në kohë të konsiancës, dhe më thonë të unitetit të brendshëm për ta përfaqësuar. Por duhet t'i them një gjë, që Shqipëria në të kohë ka pasur përfaqësues diplomatik të niveli shumë më të lartë, se sa krijon sot Ministria e Punëve të Jashtme e Shtetit në Liri. Për sa i përket ekspertizës, për sa i përket nivelit komunikimi diplomatik edhe staturës së diplomatëve, diplomatët të pashpallur, por që e kanë përfaqësuar denjësisht Shqipërinë. Mjafton të përmendi këtu Mehmet Konicën, vllajën e Faik Konicës, që është një prej personazheve më të rëndësishme të botës diplomatike shqiptare, i cili nga vitin 1912 deri në vitin 1944, afërsisht, ai ka qenë në mënyrë të përhershme lobues i Shqipërisë dhe i çështjes shqiptare pranë Foreign Office-it. Edhe kjo është dokumentuar. E si puna e Mehmet Konicës janë me dhjetra diplomatë shumë të rëndësishëm, të cilët kanë luajtur rol nisur vetëm nga vullneti i qendrës shqiptare dhe të papaguar për këtë gjë. Profesor, vetëm pak sekonda në dispozicion na kanë mbetur, por unë dua të di gjykimin tuaj. Si jemi sot në raport me Kosovën, në kushtet ku jemi? Dy kombe shqiptarëse, megjithatë të ndara në shtetësinë e tyre. Jemi në një moment ka përcyll edhe Shqipëria, edhe Kosova. 30 vite në Shqipëri dhe 20 vite në Kosovë kanë qenë të mjaftueshëm për me e rikriju Shqipërinë si shtet funksional, demokratik, edhe Kosovën si shtet funksional, demokratik. Për mendimin tim, Kosova në pikpamje të funksionimit të demokracisë është shumë më përpara se sa Shqipëria, por edhe atje korruptimi një pjesë të rëndësishme të klasës politike ka bënë që ta frenojë këtë proces, edhe përgjithsisht shmangja e botës intelektuale të formimit rugovian, të formimit mirëfill rugovian, nga drejtimi i punëve në Kosovë, shmangja e akademikëve të mirëfill të Kosovës nga drejtimi i punëve ka bënë që punët atje të mos jenë në duart e elitës reale, po të jetë një elitët të stisur, e cila shpesher ka bërë gabime, ka kryer edhe përsekutime të brendshme, brenda shqiptare. Megjithatë, unë shpresoj që drita jeshile të jetë hapur për Kosovën, duke çmuar lart rolin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, por kjo nuk do të thotë që abuzimi për herë për 20 vite më radhë me emrin e lavdishëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës të jetë një arsye për të justifikuar veprimet e paligjshme ose edhe humbjen e shansit nga korrupsionistët në këto 20 vite në Kosovë. Përndryshe, Shqipëria në qoftë se arsyeja nuk vendoset, në qoftë se reformat e njëmenta nuk do të ndërmerren edhe në këto ditë që kanë mbetur për të vendosur barazinë edhe lirinë shqiptare për të votuar lirisht edhe për të krijuar programe reformuese reale me njerëz të duhur, Shqipëria ka pak shanse që të reformohet. Mi të gjitha kur unë jam në terren dhe shoh se si po punon pushteti i sotëm me metoda krejtësisht agresive për të mbajtur me të gjitha mënyrat, qoftë me anën e sulmit ndaj biznesit, qoftë nëpërmjet përdorimit të forcave të errta, të cilat janë Ministria Mirëfill të Brendshme e Shqipërisë, që janë jashtë kontrollit dhe shembujt e përditshme tregojnë këtë, pra në qoftë se nuk vendosen nën kontroll rendi publik në mënyrë reale, domethënë, unë e shoh të vështirë. Ka një mosdëshirë midis Tiranës, zyrtare politike, ka mosdëshirë
pa dashje, arrogancë për të njohur Shqipërinë tjetër, atë Shqipërinë larg Tiranës, që është krejtësisht ndryshme, është Shqipëri vafër. Uroj mos jetë ky realiteti. Profesor Romeo Gurakuqi, unë ju falenderoj që ndatë me ne dijenin tuaj të pafund me mbi historinë na ndrequat edhe sot. Faleminderit për këtë prezencë. Shumë faleminderit edhe ju.